i Kurti, qeveria ati, ka bërë spaku dy veprime, spaku populore, janë cilës, jo populiste, populore, që në të cilat partit opozitare kanë shku mbrapa, partit e mëdha opozitare. Jo të rasti parë, jeni deklaru të rasti dytë, jo kushe disë e parë dhe i dytë. E para, po, rasti i parë është aplikimi i reciprocitetit të targat, dhe rasti i dytë është mëslejimi mbajtje së referendumi sërbis në Kosovë. Do me thonë, te ky dytë nuk kemi pa në pozicion. Jo, po. Nuk e kemi pa shumë të daluëshëm, nuk keni qenë shumë theksu. Dyat i kemi kundështu. E para është, e dini, ka qenë një eksperiencë vetëm për çështje elektorale, ndodhi që ka ndodhi, damet që ju bën, pranimi i një trajtimit veçantë veriut të Kosovës me tabela, entitet politik i veçantë për pjesë tjetër, po s'pohim detaje kësaj, dini shpjegimin. Të, e dyta, ne kemi thonë dhe ne besojmë këtë. Si tash që s'është majtë referendumi i Serbisë, si kur se tish majtë referendumi i Serbisë, problemi i Kosovës me Serbi, problemi veriut nuk është zgjidhur. Fjalia jonë sot ka qenë kjo. Problemi veriut, para se me qenë i krimit dhe i korupcionit, është problem politik. Për probleme politike, ka zgjidhje veç politike. Kushdo që propozon e shtyn edhe thot që problemet politike do t'i zgjidhë me rëndën dhe liç, ai është ose mashtrus, ose naiv. Në këtë rast, cilën e shini të Kurti? O, po vaki dyat, speti. Edhe naiv edhe mashtruas. Jo, unë besoj që është mashtrus. Unë mund t'a thëmë e përgjësin më të madhe publike, që as një gjast teorike, praktike, nuk ka të ndodhë, që veriu i Kosovës një ditë vetëm tjetë pjesë e Kosovës. Pra, kjo është një mashtrim që është e bozët i Kurti. Dhe e dinë që një herë, ka gjasa që veriu i Kosovës... Veriu i Kosovës një ditë vetëm tjetë pjesë e integru me barabartë si kurse ju i Kosovës. Nuk besoni se kjo mund ndodhë. Nuk besoni kjo nuk ndodhë. Nuk është puna me besim. Kjo nuk ka asë një shansë. Dhe Kurti e dikë... Jo, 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 është kjo është dira që me rëndë. Apo u mund tjetë asociacion, mund tjetë autonomi plus që po quhet, dhe mund tjetë pjesë e Kosovës, por që do tjetë për shkak të veprimeve të moslejimit të referendumit ose të arrestimit të disa serve të korruptum një dit i trajtum sikur se vereve i Kosovës, sikur se jugu i Kosovës, kjo është mashtrem. Dhe për këtë arsye për themi, hajde sparit ju themi problemeve reale dhe t'i kalzojmë cilat janë ato probleme. Vereve i Kosovës nuk është problem i krimit dhe i korupcionit. Si po thoni, edhe i krimit dhe i korupcionit. Mos me luftu korupcionin në veri dhe njuk që bashkëpunojnë perfekt. Qyre, gaz, është mirë kur e mbron Kurtin me një dhe çka ka. Jo, jo, nuk jam tu. Qeverin Kurtin ne, po, jo Kurtin për interes, po pajtohesh. Ti po thu le korrupsionin, po hajde të mirë me politikë. Jo, jo, lutam ndaj korrupsionit nuk ka. Zoti Kurti në qeverin Kurti ne na ka deklaruar, s'është kjo shumë asnjë vetë se kanë ashta, që krimi në Prishtinë tha. Ku shkoi Agim Veliu i tha pi bëjmë një aksion veri në Karaçev, tha krimi në Prishtinë. Nuk është atje. Tani po na thot krimi që janë atje. Ja, në aksionin për Bitcoin-a është sulmuar edhe në Prishtinë, edhe në Jug, edhe në Veri. Flas, çfarë po thot tash?